Arbër mirë se erdhe, faleminderit shumë që spari, ke gjetë kohë, ke arbër nga Gjakova për më duket sot, një rrugë gogja e gjatë, po qenë këto? Pak edhe komunikacioni. Ta vështërsoj, Arbjen, rruga keqe plus, edhe pse është rregullu pak sa. Po, edhe ashtu, faleminderit për ftesën. Është knaci shumë e madhe. Për ju, klanin, përshëndetje, jeni shumë të mrekullueshëm, jeni aktiv. Mos fillo me komplimente. Jo, le komplimente pak më vonë. Është të tillë. Arbër, në fakt, po e prekim një temë, do shta të flasësh pas 23 viteve në këtë kohë për kohën e luftës, sigurisht që në gjallën prap ato kujtimet, ato rënqethjet, do shta po them ajo nostalgia, nuk e di sa të them mund në gjallët, përshka kështë ka qeni kohë gogja e fështirë si për ty, si për shumë ushtar të qëkës, por një si një 15 vjeqar, i cili në vitin 1998 mori, e pushkë në dorë. Dhe undova ka banka shkollës, lash fletoren, gjujta në bërë shkollës, i thira dë shokë. Edhe shkove në gjithë. Edhe, këshim fol në bisedu ma herët, dhe i quen lila notat atë dë, janë bineq, nuk mujmi të da. I thash, a ki, fjallet që këllu mi fol ma herët, po, tha, shkova të i dojë, Ndovoja, mora 30 dinari, thash doja me jepëm, duhem për shkollë. Tha po, e në shku, kena ble keksa. Kemi prit autobuzin e fundit për pej, jemi yp në autobuz, jemi nisë, të mënona pak se duhet minuta është pak ma gotë për mi përshkru gjitha. Rëfeja ashtu si që ditë të rëfesh, mos hezito as pak, sepse kemi kohë dhe t'jemi këtë zbashku. Edhe e është për herë të parë para kamerës, muj me gabu për më nëna. Ska lidhe dhe me gabu të falë. Edhe, shtumë. Po. Zbritëm dojak, ta më ndolla prej atë uzit, një djali klasës, tha arber se a i dojak e su një gjakove. Edhe thëtë, Tha ku përshkojnë Norbert, thash, la ku shkojnë burrat, po pak u mata, adi jo ashtu me një, me i herë. E, e quëtë burim, Alia, në qaj të një familje të trafu për balë, më zgabofësha e toni, edhe aj tha, kom babën në polici, ma kanë marë, nuk mundën një mu mjë që u dhe atje. Burimi në këthejnë shpinë të vetë, në na vetë, edhe em një zoj, edhe zoj vetë. Në priti, në boni pukën, në majti, në ngrohi sobën, edhe në plejtë matë, në tu qumë 5 më njësit, dhe unisë, se respektoj shumë atë familje, e du shumë. Pa tjetër që po, ka qenë së qështu e rëfendi... Pa ta unë nuk më isha më kënë pjesë ushtrisë, se së kisha ditë më shku. E se u pritën pasaj nga rrethi aty, nga ushtarët e tjerë? Ushtarët e tjerë, po, kërë këmë rrinë pik, ka qenë vlavi në të lyta, vlavi Lila Notit. Edhe ishë Fatmir një manaj, dëshmore. E therën me Radyuli dhe Shkëllëzeni, Erdë Shkëllëzeni. Po. Mbrive Shkëllëzeni, Murë. Ai, Lila Noti ishë 14 vjeqarën, 15, a ishë ma i rrisë unë një vjetë. Një vjetë ma i rrisë të? Një vjetë. Dhe, e këthyna ta, unë e shkëllëzeni në rejta, me vetë me nërësujë për me të qëndru aty me najtë, po jo, unë së tashë s'kom nonë, s'kom babë, s'kom shpi, po flenë rrugë, po më rrenë, policia, ma mirë me ju me qëru kumpira së sa, Si kom emocione pak, po gjitha i kom... I kontrollojme emocione. I kontrollojme dhe kushëm një mu, din që unë moj shumë manë, o shumë... Po vrejt edhe nga emrat, mbi emrat që përna i tregon studio, dëshmorët atoj kohë, sigurisht që është gogja e pështirë me mbajtë. Që të këthuj ka puqin një mrapsh për me mu po aftyra me mlu. Kë këtu poshtë, po? Po, këta janë bashkë luftëtartë, ushtartë, me cilë këmë qëndru shumë. Kjo është komandant të jynë, Avdyli. Êshtë Hamid Caca, une. Ku jeti këtu në fotografi? I dyti. I dyte. I dyte. Po, dohë nga dhe, kam një pancër. Po. Kjo është foto e kërë nga ka bo këfë.
fori ditën me 5 maj qërshorë kërë në qliru, që në ka bolet, kjo është. Ajo maj djali atë, ajo është artan me metaj të shmorë, i cili e kam me 3 prill, me 3 prill është vrakon qenë në krakë, në pas të tëtë. Sigurisht që ajo kur cjele shumë emocionet më dha, ndo një herë në nxjerë dhe ljotët këtë studio, është e pa mundshme, ne po mundohemi ta sillim, sidomos në këtë kohë kemi pas ushtar nga zona ndryshme të Kosovës që kanë arë në studio për të në rëfy shumë qka rreth asaj kohë, po them një kohë cilën nuk e dia a do të kishte dashur se cili prej u shta përjetonit, por keni jo apë shumë për lirinë e Kosovës, edhe sigurisht që e meritoni sot tjeni këtu edhe të rëfeni shumë qka. Si një djallë 15 vjeqare, a ka qene fështirë të hecni në për ato terene të pjesës, po them, duga e gjinit, sepse zona kryesore ku është zhvillu lufta e juj, ka qenë zona e duga e gjinit? Po, me vetë, po, ka qenë që kena hojë në mëjë me ta spibu këtë të cërinë, ku këm hecë, me kanë këm folë, ku këm flejtë. Pa tjetër që po du me ditë gjithë, kështu që mundohu me përkufizu. Mëjë me gabu me minuta, po. Ska bëjo në Harvard, hajde. Edhe, shtu, a ditë më mërë shkëllëgjeni edhe më për cëllë i shku me në shtabë, më më qënë kuzhinë, punova në kuzhinë nesërit ato, edhe tash që mbike... I mashtrove të që i ki... Po, jo, edhe faktikisht isha ashtu. Po, po. Edhe? Dhe këm pas një atidhur shumë. Pastaj qëfar... Se nëna ime ka punu në teatër, qytetit Gjakovës, dhe unë jëmë rritë mes artistëve. Duke ishë po ata të bo prova, duke vesh, aty u konë rëba qepsa, aty u konë gjdo sanë, edhe mama më ka marrë me veti në stopën punë. Të në kohën prova. Edhe jëmë konë, kam, jëmë konë thjesht i përgatitin për jetë. Se nga moshat 12 vjetë që kam jetë panonë. Edhe pja të ytë jëmë dëtëru vetë me jetu gjdo sfit. Për luftën, masa në eshë, pi kuzhinës u kry në ora 5. Unë gjitha nërë në shtabë, eshë në nëzyrë, eshë aty, eshë Shkëllëzeni, Dauti. Dhe për thamë, thash, a ka mundësi, thash, mësë më mblonë me qëru kumpira, thash, se du, tha, Dauti më drejtojë, tha, ti trema, thash, nuk e di. Ndërko, Dauti Haradinaj. Dauti Haradinaj, po. Po, edhe ndërko, hinë, hapët dera dhe hinë valbone ta filaj. Hinë valbone dhe thëtë mungën partneri. Më këqyrin mu dhe thëtë, a tu të shpikë se i qikës? Se vidhë në nëna me thonë, mi shpiku ta më në shka qenë. Edhe ishin qashtë të dhamës, ishin pushtë e pështetë në atë. Thëtë, orbra, e i veshën mirë, thëmë, mu vesh ma mirë, shkonë ma mirë, se shftaftë. Ma japin një pushkë, i thojnë pushkë dheqë. Edhe shkaj me valbonin në pikë rrugën për iznish bojë mëroja. Edhe aty të najtë me mësaj valbonja si përdoret pak arma, si... Të ishte vishë më pytje 6 orë kalune. Edhe? Edhe në mas një kohë, kalon pak minuta vjen një gjahovar, shokë jemi Luriki, Lurik Brisha. Vjen edhe rrinë 10 minuta me ne valbonja, e thëjke që në ka arë djali pi gjahovës. Luriki u rruke se u konë kohë fështirë, duke mësë me folë emna, mësë me... Shkoj Luriki, najti 10 minuta, mas pak kohës, tash mësë të asi, vjenë të gjerë me njësinë e vetë dhe thëtë, përgatitit që nini dishka mësë u trami. Edhe valbonja që të të najtë, kishëm pikën mirë, që jam ishë dhe zënë cëtë, edhe shkojnë, nuk bojnë pak minuta në jenë dëzhurë, ma babam, babam. Edhe unë valbone, tha, hatë barane, a ketë të gjerë, në të regoj. Edhe unë, thjeshtë, edhe, masa ne e kuptova, se ishë, sa kësha shku, si kësha lotë dëmë dëtorat. Po. Që ndre, ne se falem, mu isham i përmledhë pak ma shpetë. Po. Përshka kuas. Edhe që ndodhë? Edhe, masa ne, erdhe në mramje në ndrej ndrimi a jetja, u bo ndrimi a jetja dhe frashe.
Frasher e dinaj, a jetës nuk më kujtohet emni, kur më smuni në kohë më ka bo dhe gjilpuna, ka qenë motër. Edhe shku më ramë gjumë. Më ramë gjumë për me flajtë, kur bo shtati më nxesit, Glogjani o rëthu. Ishim të rëthunë. Edhe pasaj... A mu e më shërbi? Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. Pra, përna rëfen... Ashtë, unë gjdo e cëri jam... Po i mbojnë mendë shumir gjitha terenët, po i mbojnë mendë shumir emrat e gjithë personave që ka pas ofër, me personat që ka qenë edhe në luftë, edhe gjithë shka tjetër. Pasaj, pas kësaj, vazhduat... Vazhduat... Rëthu Glogjani, vazhduat... Po, në ora tetë u bo... Ngritja flamurit, dhe më edhe u qova dullën poshtë, po kër ishim ishë janë ka dytë, edhe pisho, pedal në gjomë pisho, edhe ka në dhomë ka foto. Luftetarve pisho, vishin uniformë policore kishin të kohës, atëherë dhe kaleshin gardhe, si shumë, ajo më kujtohet, zhrypin poshtë, Zhrypin poshtë, të njëtë në kohë vjenë Valbonia. Të duhe më tërhekë, mi marë armë edhe më tërhekë. Pika ti shën ushtarë të bolë luftë, kështë luftime. Edhe thëtë, qërë, thëtë, nisi qësaj rrugë, në nisëm, thëtë që unë për hypi në altë, mi që për gjumin të frashin edhe ajetën. Sa ata që kanë qenë në dëmajtë natës neve ndrimin që në kanë bo, ju në konë dhe në gjash me në gjesë dhe ju në konë në gjumë. Edhe pas ta i fëshon ata... Pas ata jo, ashtë shumë, i merë Valbonia dokumentat, se zbanë mizon dokumentat në atë ko, e kalë shtabin, jashtë në flakën, që më shdu gjdo... Gjdo gjurë. Gjdo gjurë, edhe vazhdojmë, shkojmë të trafën, glëgjanë, marim këthesën djatë, kur hypim nëllë në deltenë ka përpora, ose. Edhe, nëse vazhdojmë të majtë, një pjesë o një kanal i betonit aty, edhe ish vlavi Ibrahim Mulliqa, ajo i invalidi luftës, ka këndonë kontribut shumë të matë, edhe ish një gardë, unë e këthej krytë majtas edhe shë policët tonë, nuk e di. Edhe unë e du me gjujtë, a i më tëtë, se tash vlaznit së për më kujtohet bashkë, jam një kam aty letrën që arrova. Nësë është mund që me më apru dikosh, a bërë një. Po e të kalohim kështu, dalim edhe të flasim edhe për tjera të pika. Ne, se dung edhe, thot, vishë vlavi i lem të kaloj. Jo, shumë gjorje, se bjena jo në gjorje dhe na mesim 3 ditë e 3 natën në malë. Pa ungër, pa pizë, gudzeshim mas me dhe zjam, ishim qullë, mimoza e desh setër, mimoza shale në fjalla. E desh setërën, ma ep mu. Ishim të rëthun mes, ishim graniti, ishim valmiri. E mas 3 dite, shkoj valmiri që kanë gjovë të rejnin e gjeti rrugën për dalje dhe kohartë, mas 3 dite dhe ishë për mu sfidë. Ma jopi një shqeqarë negro ka qenë, më zgojë nështë jo reklam, po... Ska lidhe se në të kohë ka qenë. E për mu ku ma ka jopa shqeqarë, për mu kohën që ma jopë bote. Sa zgjati e gjithë periuda jote, pjesmarja jote në luftë, a ishte disa mujore? Jo, dhe në ditën e shlirimit, pi qase 16 djetorit, kër kom ri, pa ndërprej, dhe në fund. Dhe në pas shumë sfida, kam shumë rastet që mu i mi vequ, mi da. Ke humbe dhe shok, sigurisht në... Në shok, që për shemëll për marrë një rast, edhe 14 ditë e kjena përvjetoj në shokve. Jena rënë pritë në bjeshk. Po. Kjena humbje, kjena pas 16 vetë në hënë vra. Dërta janë në rëdingër valla. Valjant Frizi, përparim Frizi, Salif Frizi. Edhe shumë të tjerë, sigurisht. Shumë të tjerë. Bi 15 përsi. Edhe 15 këtë që s'pëm... Sigurisht që është moment emocionuës edhe s'mon të ti tregosh. Edhe gjithë këtë rëfem që nga sole, ishte një rëfem shumë...
i kjo artë, sot të ndëgjojmë se qëfar ka ndodhur para 23 viteve, ke qenë vetëm 15 vjeqar, me të i kalu gjithë periudën e luftës të pakt, po them kanë qenë 15 vjeqar që në kohën e luftës janë bërë pjesë e zonave të ndryshme të Kosovës, duke ju bashku ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Ke edhe fotografi edhe shumë qëka tjetër, arbri tha që me kujtesi jam shumë i mirë, mbaj me andë shumë gjëra, po shijet edhe nga citimet edhe e emrave të shumë personave cilët më edhe nuk janë në mesin tonë. Sigurisht do të kujtohen gjithmonë, arbër, e kishim vazhdu bisedën shumë a shumë, më trego pak për këto fotografi këto, edhe të mbyllim, sepse kemi dalë edhe jashkohës së regullt, por unë deshta shumë me ndëgju rëfimin tënë. Këto janë fotografit, këto jetë te. Po, jam me, kërë mas luftës të jam ditë me 5 majtë qërëshorë. Po. Ditën e qëllimit, mas ditës qëllimit, do më thonë, mas i qemi në Gjakovë. Ditës qëllimit, këto? Se këto jena me një ditë lindja. Një ditë lindja, se nga kina pasë edhe gëzim. Këto ka pasë ditë lindën, Artan Mehmeti. Edhe. Edhe a kini festu? Po, kina pasë aty, se të naje kina pasë qëftelin, karë shkelzen e shpesh, kina hnu, kina... Kena fërmëzu, kena pasë ato. Kena pasë ato, po tja. Këto, kjo fotografi je me shokët e tjerë? Këto është Gjevat Zena, Vdurmu Shkolla, Amit Coca, Gulli, është Din Sadria me dëgishta në... Po. Êshtë Artan Mehmetaj, dëshmoj e cilë javra me tre prellu në Humani, plakët vogël ngu. E kom shumë për të rëfu, edhe shumë fotografi tjera. Edhe nisan, kisha cek, kisha lun, ose kur kena apsin, ose gjej emision, apo gjej dikush që mi bo se qëllimi e më është mi kalëzuhe cërit e luftës, se sa mund edhe sakrificin arë dhejt të liria. Kjo foto kalëzuhen disiplinën tonë, të shtarve. Arbër, e kësha vazhdu edhe shumë atë gjatë. A mëj edhe një sekundë, se për mu kësha pas qef mi kalëzhu ditën kër është vrash, kalëzhen në Radinaj, se kam qenë aty. Êshtë fylli, e kena fyllin kujtim batalioni jonë. Kemi qenë batalioni maj disiplinuni. Po. Zishë ka qëtoj. Më vive që kërkoj falje, se gjdo e me në di, gjdo e me në kajtë vitë që është, që si më dalë kur, para ka mirë, së është tjera, por. Ata që i ke harru këtë në studio, sigurisht është te e të logikshme përshkak që ke pak edhe emocione, jemi live, tha për herë të parë, jam në një intervjis live për të rëfy gjithë këtë pjesën e luftës në kohën, kur edhe jeni bu pjesë e UÇK-së. Unë të falenderoj shumë, kisha dasht edhe njëherë tjetër me të pas këto, se tash i theve këto emocionet, mund të vesh edhe të regosh. Faleminderit shumë, ishte shumë knatësi e madhe që të patëm në studio në orës 7. Faleminderit, sukses. Edhe pse ndoshta në gjysë më në ambeti rëfimi, mirë po për shkakt kohës, urojmë që njëherë tjetër të vazhdojmë gjithë bisedën dhe të flasim shumë shumë rreth luftës që është zhvilluar në zonën e Dugazinit. Faleminderit shumë, knatësi. Gjithashtu. Eftojmë vitën,